do më thoni, i kam pos drejtat e njëjta si Osmant. A kupton? Çam ça. I kam përsekutu, i kanë dëbu krejt. As temelet, as vërët e të porët vetë nuk i din ku janë. Po, hella i le mos. Me bak qëtë ma kënë tim kjo të. Qakja, ku dini me më në këtë shkurë të rajurë? Greket, a kupton e njërës më të këshin bënd. Kusë të tha? Ma të këshin, stash ma të këshin, po jenë shumë të këshin, edhe sunit durej. Shumë grek i kanë dimu edhe shqiptarët. A? Shumë grek, njerëzit të tërët. Jo, edhe serb ka pos që kanë një mushitor. Edhe serb ka pos që kanë një mushitor. Nuk e dim, për këtë s'flasim, për këtë s'flasim për edhe që kemi jetuar. Po dhe edhe na po flasim për ato që kemi jetuar. Edhe për këto. A ti e ke jetu një luft të me qamëris. Zdo me thomër me përjetu një luft që me di shkën do valër. Kur se di shkresa, kur se di shkresa. Por zotin ti... Po mirë mërë folë nga mama, bërë adime komunikot. Po folë komunikot. Po jo mërë për së... Po më bënë nërëvë se për... Po jo mërë më së... Me sportivitetë, Allah. Po e marë me sportivitetë, se s'kam qënë më bërë. A di qëfar përsekutimi, kam posë, qanë prej grekë. A ditje ke parë? Po e kom posë, e kom letëzu. Historia për shka historia. Nëse ke letëzu, pasaj duhet kështë letëzuar edhe mandatet që i kanë dërguar Zogut. Dhe Zogut s'u ka interesu asë i gjë. Kaqë, po s'u ka interesu. Qërë mandoti, bre? Qërë mandoti? Për popullin të ndërë. Qërë mandoti? A i, kur ty, okej, grek, i sekund. Ta shet shpin të ndë ti jeton me qera. Po? Jeton me qera. Ma i pak tavlën. Ta shet shpin të ndë, e blej unë. Ta një unë do të vitë shpje dhe ta marrë shpinë dhe. Të do të zirë nga shpje. Me prej me grija, po? Jo, mërë, jo, me prej me grija. Po, me në shu ka qenë koha e luft, ka qenë atë koha e për prilë. Ta shkja situat kjo, po? Po, dhe, unë po ta bëj një pot vitë, po të marrë shpinë të ndë, po të më grek hikë. Po, hajde, po. Ti zdo hikë, se e kanë kësterë, dhe rime kalashët, dhe të sulmonë mu. Qa do të bëj unë të? Po, zoti, qanë të pas kanë, i pas kanë sulmu grek, ta? Ti ta kuptosh logikën që thash unë? O, qa logike, po këtu, te. Logika jote. Orë, mund vjen kesh për ta, vjen kesh sinqerisht. Do me kom qamë të ku kam fajtor, se i pas kanë... Jo mërë nuk jam fajtor, është ka qenë politika. Mësë më ndro, mësë më devjo, të është më abitin. Mësë më devjo, më abitin. Ti dhe qamë të jam fajtor, se... Nuk po thë mu qamë, më të ma gjenë një që e thash në moment që qamë... Ti dhe se i ro... Nuk thash ty, o burë. Po mu dhe më thë për qamë. Si ti, do me thonë ata e nërë kanë thonë ljarë, kanë në pishmis, kanë thonë qanë ti mdojnë me kamoshe, kanë thonë përbohë, kanë shti gresë, kanë përshë me burë, i kanë prej, i kanë grima, i kanë masakru. Unë i abona grekot. Se? Do se thosh. Nga o mësumë, se. Nga, mraft, ka ku e mësumë dhe këta. Se divla personalisht, që kam jetuar... Baby, ama një shote, kilan... Sipse kam qenë njërzor, kam qenë human, kam jetuar, kam studuar aty. Kur kam vajtur për e të parë, nuk kam qenë... Gëzimi të gëzon. Zdishtë që ishin lokale, zdishtë që ishin të, zdishtë që ishte kultura, se ne këmë vërtitisht që mësur keqë. Odo, kam pos interesin tonë se ata e më popën ma papëntur në botë. Kush për e janë ma popën, po së si më rëse ti kur ke... Ua, e disa kanë emigruar greket në Australinë, Hollandë, në Zvicërën, të parët që kanë ikur në ullëtime, dhe kanë utojë, si që jemi ne që kemi shkullë ti... Po jam e se ku do në përbot ka emigrantë? Po, pra, kanë qenë emigrantët e parën për të betë... Ku do në përbot ka emigrantë? Ka dalë mishpo, ka dalë mishpo. A diti që me posë... Thank you, Apo Malen, turizmin. O, Luan, hajde, Luan, me shkullë të ndë. Hajde, më në këtë... Kush nuk ka posë, po, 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 Na që që këna posë maherët, a di ku shumë kona me posë, po grekt, për që ata e ka, o, jenë bankrotu, edhe Evropën e kanë bankrotu, të një mu Merkelia me pare të në kuhën. Të, qysh, ha, që a e ka kesh? Gjëdhe të së tëmë diska në nëse ti, ti ke jetuar në Greqi dhe nuk e di farë historinë e Grekut. Në flasin për përte që përthu Merkeli e teli, sepse janë borgjet që të futë kastile Europa, sepse këtë njëtin budget i ka ardhë dhe Shqipëris, dhe x për sësali Berisha i ka thënë nuk e dua. Ndështë ata kam pas nevoj, sepse ati e një doktor pension merte miliona lek, një pensionist pagueshe, a i ka da shtetin e vetë, ama greket janë më të pasur se vetë shtetit. Jo, jo. Jo, jo, janë pra, janë. Që janë grekët me pantës, a ke jetu në Greqia? Po. Kjo së pëtina që e ka fërë, së pëtina që e ka fërë. A ke jetu a veç ke shku vizit? A ti kush jenë matë posërit? Se ka dalë me jetu dhe me shku vizit. Po bra, kam jetuar mërë 14 vjetë. Kush jenë matë posërit në Greqia? Si? Kush jenë matë posërit? Populli është i pasër.
Populli është i pasur. Vetëmit më të pasurit në botë janë më të pasurit në Greqi se asi janë popat. Priftrin. Më të pasurit janë ata. Kaq. Jo. Populli grek është më papunëtor. Ngat më çajo i nas se si kam. Populli grek është më papunëtor në Evropë. Papunëtor në Evropë. Çu ç'e? Për çata. Po çysh më pas kam. Umunumi më një diçka kulturë ka grekë. Ç'o kulturë? Unë fulë ti ndërsa. Ne betimën me. Po jo më për pasuri, po thënë janë të zgjuar për. Ore, vetë si popull janë i pasur, politikën e kanë të varfër. Unë mendoj se populli më i mirë në botë jemi ne shqiptarët. Ore, mirë, nuk po themi në populli më i mirë. Sa veta ka që kanë ikur, kanë lënë familje tre çereku më burr. Tre çereku kanë ikur, punojnë në Angli, punojnë në Belgjikë, punojnë në Spanjë, punojnë. Punojnë ku do më burr, kanë lënë familje në vetë. E di më që kanë folë, di që kanë lënë, di që kanë ikur. E di që kshu, e di që ashtu. Edhe pse po jetë më të mirë, për familjen e vet, për fëmijët e vet, me kriju familje. Sa njerëz, sa shqiptarë. Se shqiptari kërkon shumë dhe shqiptari don shumë, kështu që mos ti gjej. Unë babin tim grek e kam, por që o nuk ka lidhje. Jo, jo, nuk kri, jam të thënë diçka tjetër. Jam të thënë diçka tjetër, sepse jam të thënë po. Po grek e ka. A e di çfarë ka politika greke ka qenë gjithmonë? Ke një babë personalisht jo, po e di. Jo, po e di, sepse jam personalisht. Populli grek. Personalisht asun se njoh. Populli grek vet ka pasur pensionet më të larta. Ku i morë statistikat, nga kusht? Nga ajo që kam jetuar vetë e di shumë mirë dhe kam dëgjuar gjithë që a jepin në lajmet e gjërë dhe e di vetë. Një pensionist, daja ime disa merë pensionat je, daja ime këtu merë 200.000 lek, 300.000 lek, nërsa ti e se ka dalë në pension, jeton për 28 vjetësh, edhe merë pensionin, 2500 euro të një të kopë. Po zhjotit, pa varsisht të një të kopë. 2500 euro? Jo, mërë nuk pagua të një kopë në galtina, dini pas të një robi kanë. 2500 euro merë pension, doja vetë. Ja bëj ka tonë që tesha që dëllapi e atina, se me kema bëgjet të me dëllapi.